Përshëndetje pundishti Virtual World, son jam Jeta Kasemi, do shohim së bashku se si janë raportuar dhe se si janë reflektuar zhvillimet kryesore në vend, në rajon dhe në rang ndërkombëtar në botën virtuale online. E do të nisim pikërisht edhe me një ngjarje tjetër e rëndësishme që po zhvillohet në Berlin, është pikërisht edhe procesi i Berlinit në 10 vjetorin 24, pikërisht aty ku u mblodhën liderët e Ballkanit Perëndimor, për çështje të rëndësishme, kanë qenë liderët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, ministrët e jashtëm dhe të ekonomisë në kuadrin e procesit të Berlinit. Kancelari Gjerman Olaf Scholz kështu i priste edhe këta lider të Ballkanit Perëndimor, ku gjatë hapjes së samitit lavdëroi përparimin e shteteve në bashkëpunimin rajonal. Gjithashtu është ndarë edhe një foto familjare, shohim këto imazhe të shpërndarë nga kryeministri Drama video për para përgatitjes së fotos familjare, ku e shohim në krahët Ursula von der Leyen, teksa afrohet pikërisht në vendin ku shkrep edhe fotoja familjare, ku edhe raportimet të ndryshme tregojnë në fakt të bisedave të shkëmbyera me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili qëndron në krahun e majtë të kryeministrit Drama, por gjithashtu edhe me kryeministrin e Hungarisë, homologun e tij hungarez Viktor Orban, kur i kujtojmë se vetëm disa ditë më parë pati edhe një takim mes së dyve në Budapest, ku u bë e ditur në fakt edhe informacione dhe detaje shumë të rëndësishme të integrimit të Shqipërisë drejt bashkimit evropian. Shumë detaje janë bërë vizive dhe janë shpërndarë në botën virtuale nga procesi i Berlinit, ku pritet në fakt edhe një konferencë e përshtyp e liderëve të Ballkanit Perëndimor, ku gjithashtu u bë edhe nënshkrimi i deklaratave të rëndësishme vetëm pak minuta më parë për tregun e përbashkët rajonal të Ballkanit Perëndimor dhe për pranimin e studimit në arsimin e lartë. Le të shohim në fakt të gjitha fotot e tjera të cilat janë shpërndarë online, si kjo në rastin e kësaj tavoline të përbashkët, ku e shohim kryeministrin Edi Rama teksa diskuton me një ministër gjerman dhe kancelarin gjerman Olaf Scholz. Një tjetër imazh, nëse mund ta shohim së bashku, tregon në fakt postimin e Ursula von der Leyen. Në fakt, doja që të shihnim postimin e Ursula von der Leyen në rrjetin social X në kuadër edhe të 10 vjetorit 24 procesi i Berlinit. Ajo ka folur pikërisht mbi rëndësinë e kësaj date dhe këtij takimi të sotëm, ku ka shpërndar edhe imazhe dhe foto të tavolinës së përbashkët, teksa shtrëngon dhe duart në kancelarin gjerman Olaf Scholz. Në fjalën e saj në X, von der Leyen shpreh se është mirë që Berlini pret edhe partnerët tanë të Ballkanit Perëndimor. Integrimi i shpejtë ekonomik është çelësi i suksesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Le të themi që kjo ka qenë edhe një album i momenteve kryesore të cilat na vijnë nga Berlini në kuadër edhe të procesit që u mbajt në këtë 10 vjetor të samitit së bashku me 6 liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, pikërisht në kuadër edhe për të theksuar edhe një rëndësinë e integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian. Por të tjera informacione të cilat na vijnë në rang ndërkombëtar dhe janë diskutuar masivisht në botën virtuale dhe janë pasqyruar duke folur në fakt edhe për një debat dhe një shkëmbim diplomatik në botën virtuale në platformën X, ka të bëjë pikërisht me situatën në lindjen e mesme, aty ku janë raportuar plagosja e rreth 15 paqeruajtësve në ditët e fundit pasi Izraeli vijon edhe sulmet në tentativë për të vrarë anëtarët e Hezbollah në Libanin Jugor. Ka qenë sekretari i mbrojtjes i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Lloyd Austin, i cili ka bërë thirrje ministrit izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant të marrë masat e nevojshme për të garantuar sigurinë e elementëve të forcave të përkohshme paqëruajtëse të OKB-s në Liban dhe forcave të armatosura libaneze. Në deklaratën e Departamentit Amerikan të Mbrojtjes, thuhet se Austin dhe Gallant kanë zhvilluar bisedë telefonike për situatën në lindjen e mesme. Në vend të operacioneve ushtarake në Liban, ka nevojë të zgjidhet rruga diplomatike e cila do të garantojë sigurinë e civilëve sa më shpejt të jetë e mundur, duke u shprehur se ishte i shqetësuar për situatën e rëndë humanitare në rripin e Gazës dhe se duhet ndërmerren hapa në këtë drejtim. Austin i shprehu ngushëllim me homologut e tij izraelit për ushtarët izraelit që humbën jetën në sulme me dron të Hezbollah, si edhe përsëritje angazhimin e vendit të tij për sigurinë e Izraelit. Kjo ka qenë postimi i cili ka ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës në kuadër edhe të plagosjes së 15 forcave paqëruajtëse të OKB-s, Organizatës Kombeteve të Bashkuara në Liban, si pasojë sulmeve izraelite. Por ka pasur edhe reagime
të tjera të cilat na vijnë pikërisht dhe nga Antonio Guterres. Teksa shpreha se ka pasur dhe përplasje diplomatike në botën virtuale, pikërisht personazhi kryesor I këtyre përplasjeve është Antonio Guterres, pasi në fillim të muajit tetor, pas edhe sulmit të Iranit ndaj Izraelit, ka qenë ministri I jashtëm Izraelit, Israel Katz, I cili deklaroi se Antonio Guterres është shpallur persona non grata dhe nuk mund të shkelë në territorin Izraelit. Antonio Guterres ka reaguar si pasoj e plagosjes dhe sulmeve kundrejt personelit të kombeve të bashkuara në postimin e tij në rrjetet sociale, ai shpreh se sulme të tilla të pajustifikueshme mund të cilësohen edhe krime lufte. Në këtë reagim të tij online, I cili në fakt është pasuar dhe me shumë mbështetje, ai shpreh se sulmet kundër paqëruesve janë në thyrje të ligjeve ndërkombëtare. Dhe prekja e institucioneve të godinave të Bashkimit Evropian është e pajustifikueshme, ato duhet të respektojnë të kombeve të bashkuara, ato duhet të respektohen gjatë gjithë kohës. Në fakt, pas këtyre reagimeve ka pasur një replik të drejtë për drejtë nga ministri I jashtëm Izraelit Israel Katz, I cili rikujton edhe një herë se Antonio Guterres vijon të mbetet persona non grata në Izrael, edhe madje shpreh se Guterres mund të vazhdojë të kërkojë suport nga liderët e vendeve anëtare të kombeve të bashkuara, por vendimi ju nuk ndryshon pasi një sondazh I fundit ka treguar se 87% e popullit publikut izraelit e mbështet vendimin e shtetit izraelit për ta shpallur Guterres persona non grata dhe për ta dëbuar atë nga territori izraelit. Në një qëndrim tjetër që na vjen nga Izraeli është ministri I energjisë Eli Cohen, I cili në fakt me tone edhe më të ashpra kundrejt kombeve të bashkuara, deklaroi se paqëruesit neve nuk I synojmë ata, neve nuk I shënjestrojmë ata, por ata janë të padobishëm dhe do të bënin mirë në fakt që paqëruesit e kombeve të bashkuara më mirë të largoheshin nga territoret ku po vijon edhe lufta dhe sulmet e njëpasnjëshme, qofshin ato në Izrael, në Liban apo në rripin e Gazës. Nëse lexojmë reagimin e Eli Cohen, shteti I Izraelit nuk është I interesuar për të plagosur edhe paqëruesit e kombeve të bashkuara të përkohshëm. Megjithatë, këto forca nuk kanë kontribuar as pak në ruajtjen e stabilitetit dhe sigurisë në rajon dhe nuk kanë siguruar edhe rezolutën e kombeve të bashkuara dhe kanë shërbyer si një mburoj për Hezbollah, një organizatë terroriste nga Irani. Sekretari I përgjithshëm I kombeve të bashkuara vijon në reagimin e tij Eli Cohen. Guterres, është koha që juve të përgjigjeni për të gjitha kërkesat që e kemi dërguar juve, të largoni këta paqëruetës nga zonat e konfliktit dhe të ndaloni së luajturi në duart e Iranit. Por një mbështetje kundrejt Guterresit na vjen në fakt nga Bashkimi Evropian, ku është shefi I politikave të jashtme, Josep Borrell, që në një reagim publik në rrjetet sociale, në mënyrë të fort e refuzon dhe sulmet e pajustifikuara kundër sekretarit të përgjithshëm Antonio Guterres. Këto akuza të përsëritura për antisemitizëm që qëndrojnë mbi supet e tia janë totalisht të papranueshme. Ne e mbështesim sekretarin e përgjithshëm, punën e tij dhe misionet paqëruese të kombeve të bashkuara në territor. Kjo ka qenë një përmbledhje në fakte për plasjeve diplomatike të cilat na vijnë nga lindja e mesme si pasojë dhe e veprimtarive të fundit dhe informacioneve të fundit që na vijnë nga kjo zonë konfliktuar, teksa edhe sulmet izraelite vijojnë në Libanin një gor ku ka pasur në fakt edhe viktima si pasojë këtyre sulmeve në tentativën e Izraelit për të vrarë çdo element të Hezbollah në rajon. Ndërkohë, ne vetë flasim për të tjera zhvillime të cilat na vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi ish presidenti Donald Trump, kandidati republikan për shtëpinë e bardhë, duket se vijon që mbi të kenë sulme tentativa atentati, le ta cilësojmë atë si tentativa e tretë ndoshta për të vrarë Donald Trump në një informacion I cili na vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një person është arrestuar dhe më pas është liruar me kusht pasi ka paguar 5000 dollar, pasi ka poseduar në mënyrë të palishme një pushkë gjahu dhe një pistolet të mbushur pranë një tubimi të Donald Trump në Coachella të Kalifornisë. Kjo ngjarje ka ndodhur ditën e shtunë. Ndërkohë informacionet janë të njëpasnjëshme në botën virtuale për sa I përket identitetit të 49 vjeçarit, Van Miller,
në cili ishte duke drejtuar një forestrat të zez, undaluan në postë blokun e sigurisë nga oficerët e policisë dhe sigurisë, të cilët gjendën dy armët të zjarrit dhe një karikator me kapacitet plot, pra të mbushur. Miller më pas u mor në paraburgim, ai deklaroi se ishte i tronditur nga arrestimi i tij, mohoi akuzat se donte të lëndonte apo të shtinte bish presidentin Donald Trump, shefi i qarkut të Riverside, Chet Bianco, tha se fakti se ky person, Van Miller, ishte pranë tubimit të Donald Trump, nuk ndikoi në sigurinë e Trump dhe pjesëmarrësve në tubim, pra le të themi se e gjitha ka qenë një masë shtuar sigurie për të mos rrezikuar dhe nga frika për të mos pasur incidente të ngjashme si ato të dy herëve më parë pasi që prej korrikut e deri më sot që po flasim nga pasur dy tentativa për vrasje ndaj Donald Trump, i cili vetëm disa ditë më parë bëri një kërkesë së shërbimeve sekrete të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të mund të përdorte avionët ushtarak për fluturimet e tij përgjatë edhe eventeve elektorale, teksa jemi në rrugën drejt 5 nëntorit që është edhe data ku do zhvillohen zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku votuesit amerikanë do të japin edhe verdikt në tyre në përmjet votës. Një kërkesë e tillë është në fakt e refuzuar, është në pritje për të pranuar, për të refuzuar. Nëse do të pranohej, Donald Trump do të bëhej kandidati i parë presidencial në garën presidenciale që do të kishte një shtesë të tillë sigurie, ndërkohë që rivalja e tij politike, oferta e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, fluturon me avion ushtarak si pasoj e posti që e mban që është zëvendës presidenti aktuale e Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë që do të qëndrojmë në këtë teritor dhe informacionet të shumë të që na vinë në fakt në botën virtuale dhe që janë të shumë komentuara, rikujtojmë edhe njerë stuhin Milton e cila u parashikua dhe u raportua si një stuhi e jashtëzakonshme që goditi në fakt shtetin e Floridës, ajo fillimisht u parashikua si një uragan i kategorisë 5, por teksa goditi dhe u lëshua në tokën e Floridas, kalon një uragan kategorisë 3 për të vijuar më pas drejt oqeanit i kategorisë së parë, pati rreth 6 viktima si pasojë e uraganit e suhis, e cila pasojë edhe rreshje të dendura shiu dhe përmbytje në shtetet, specifikisht ato që ishin në fakt në zonën e kuqe, por edhe më tej në botën virtuale, këto video janë bërë virale dhe do të flisë në fakt mbi atë që është generata Z, atë që janë tiktokerat, influencues e ndikuesit e botës virtuale, dhe se si ata përdorin çdo moment për të gjeneruar klikime dhe përpasoj famë dhe të ardhura në emrin e tyre online, në këto akaunte të platformave të ndryshme. Diçka e tillë ka ndodhur në Florida pikërisht me këta ndikues, ku nëse shohim në fakt videon me fjalën anglisht, është cilësuar si generata më pak serioze, pasi njerëzit kanë përdorur shira situatën me meteorologjike, stuhim për të krijuar video virale në formën e humorit, por që në fakt nuk janë duar trokitur nga shoqëria amerikane pasi kanë vendosur jetën e tyre në rrezik dhe kanë krijuar në fakt edhe sfida të rrezikshme, të cilat mund të ndiqen në të ardhmen në situata të ngjashme në të gjithë botën. Këto video në fakt kanë gjeneruar me miliona shikime në botën virtuale dhe specifikisht do të flasim edhe për një djalë i cili quhet Mike Smalls Jr, i cili në një video të drejtpërdrejtë në platformë X kishte mbi 10.000 shikime, teksa i qëndronte mbi një dyshek, edhe priste uraganin, edhe priste edhe përmbytjet edhe shihun. Ai ja doli në fakt që të largohej nga zona papasur dëmtime, qëndroi rreth një orë në një video të drejtpërdrejtë duke pritur uraganin Milton. Rikujtojmë se miliona njerëz u detyruan të evakuoheshin nga shtëpitë e tyre dhe disa prej tyre zgjodhen që të rrinin në shtëpi. Dhe kjo ka qenë një debat shumë i madh në shoqërinë amerikane. Të gjithë personat që zgjodhen që të mos evakuoheshin për arsye të ndryshme, qoftë për faktin se mendonin se stuhia nuk ishte aq e rrezikshme dhe fuqishme sa që ishte raportuar në mediat amerikane, apo për faktin se nuk ishin mundësi, nuk ishin qoftë edhe mundësi ekonomike, por ndoshta edhe një shtëpi tjetër që të shkonin dhe të largoheshin për të lënë shtëpinë e tyre në Florida, dhe këtu në fakt pati edhe sulme apo le të themi pak kënaqësira për sa i përket formës se si qeveria amerikane u drejtua tek qytetarët amerikanë në mënyrë që ti siguronin ata qoftë në aspekte financiare, por edhe ndoshta duke i gjetur hotele dhe ambientet tjera ku ata mund qëndronin dhe të siguronin një jetën e tyre. Në madje një retorikë e tillë është përdorur shumë edhe nga republikanët, sepse kjo stuhi, e cila u raportua si një stuhi e jashtëzakonshme, ndodhi pikërisht rreth 4 javë përpara dhe zgjedhjeve presidenciale. Një moment i cili mund të ketë ndikuar edhe në sondazhe,
për të parë se cila është edhe oferta më e pëlqyer, kandidatja demokrate apo kandidati republikan në një kohë kur Kamala Harris është zëvendës presidente e Shteteve Bashkuara të Amerikës në krah edhe të presidentit Joe Biden. Ndërkohë, për të folur në fakt për një tjetër iniciativë e cila na vjen nga shteti i Portugalisë, në Portugali është tentativa e fundit e qeverisë në fakt për të risjell apo për të mos larguar të rinjt dhe të huajt nga vendi për të gjeneruar në fakt edhe ekonominë e vendit. Bëhet fjalë për një taks, e cila është tak zero për të gjitha ata të rinjt nën moshën 35 vjeçare, të cilët gjenerojnë të ardhurat rreth $29,000 në vit. Ata nuk do të taksohen nëse janë pjesë plotësojnë këto kushte. Është në pritje si për nëse kjo taks do të aplikohet apo jo. Aktualisht, njerëzit që fitojnë pagë mesatare për $21,000 është paguajnë një taks 26% për të ardhura mbi $17,000. Si pas planit të rinë individet që fitojnë $29,300 nuk do të paguajnë asnjë taks në vitin e parë, me norma që rriten gradualisht për gjatë edhe 10 viteve. Njëta gjë vlen jo vetëm për rinin portugese, por gjithashtu edhe për të huajt të cilët duan të zhvillojnë edhe jetën e tyre dhe të shpërgulen në Portugalinë në qytetet të ndryshme. Ndërkohë flasim në fakt për një adoleshent, një 18 vjeçar i cili tashmë është rekordmen, pasi ai vetëm në këtë muaj, tetor, plotësoi një rekord të jashtëzakonshëm, 14 majat më të larta të botës i kanë gjitur. Rekord historik, bëhet fjalë për 18 vjeçarin Nimarini Sherpa, është i komunitetit Sherpa, që arriti majën mbi 8000 metra të malit në Kin, Shishapangma, javën e kaluar. Ai përfundoi misionin e tij për të ngjitur në majat e botës, të cilat janë të gjitha mbi 8000 metra lartësi. Ai theu një rekord të mëparshëm nga një tjetër Sherpa i komunitetit Sherpa, i cili në atë kohë ishte 30 vjeçar, pasi Nima është thjesht 18 vjeç. Ministri i Turizmit i Nepalit, së bashku me anëtarët e komunitetit alpinistëve, shokët e tij dhe mbështetësit, e pritën jashtë aeroportit ndërkombëtar në Katmandu për t'i ofruar lule edhe në një festë të madhe, pikërisht për këtë rekordmen, 18 vjeçari i jashtëzakonshëm, 14 majat më të larta të botës. Dhe për ta përfunduar, do flasim për një histori të jashtëzakonshme, se si një këngëtar i muzikës country në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mes të koncertit u desh në fakt ta ndërprente koncertin në atë që e cilësoi natën më të veçantë të jetës së tij, pasi do të bëhej baba. Bashortja e tij ishte shtatzan, pasi filloi edhe setin e tij, ju afrua stafi i emergjencës për t'i njoftuar se bashortja e tij shtatzan ishte gati për të sjellë në jetë edhe fëmijën e tyre të parë. Ai nxitoi e la koncertin në mes për të qëndruar pranë bashortes dhe për të rikthyer më pas në sken. Është një histori e cila vetë këngëtari Brantley Gilbert e ka ndarë në rrjete sociale. Abraham Howell Gilbert i lindur më 11 tetor. Dhe me këtë historitet të këndshme kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju rikujtojmë se mund të na gjeni në platformat tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube, me emrin ABC News Albania. Ju ftojmë të na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim. Jetë të heqin! Jetë të heqin! Jetë të heqin!